Përshëndetje të dashur miq. Sot është dita e parë e muajit Ramazani. Fillimisht para se të filloj që ta përgatis iftarin e parë, dua që t'ua uroj gjithve muajin e shenjtë të Ramazanit dhe agjërim të lehtë. Atëherë unë për shkak se është sot dita e parë, kam vendosur që ta përgatis një iftar sa më të lehtë për luksin, sepse dita e parë gjithmonë është më e mundëshme. Dhe unë për atë zgjodha një menu shumë të shpejt dhe të lit për të përgatit gjithashtu edhe për të ngran. Atëherë fillimisht, këtu kam disa patate dhe unë iftarin dhe të përgatit për 2-3 persona. Fillimisht i qerojmë patatet. Njëve patatet i kam qëru dhe tash po i pres në cupa më të vogla dhe do t'i zjej. E kam vluar ujin, du të ambushi me uj të nxit, dhe si që thashe dhe më herët, tash du t'i zjej. Tash dirisa të zjen patatet, vazhdoj një tjetërën. Këtu kam rrëth 300 gram gjoks të pulës. Tash gjoksin e pulës do të apres në copa të vogla. Si dhe do t'i hedhë këtu në këtë mikserin për bluarje, sepse mishin do t'a bluaj. Mandej shtoj edhe një qip të mesme. E pres edhe qipën në copa më të vogla. Si dhe shtoj pak qip të rria sa për t'i dhënë aromë. Këtu kam edhe një spec, e kam la, e kam pastru, ja kam hequr farat. Gjithashtu edhe këtë e presim në copa të vogla. Tash të filloj që t'i bluaj që të gjitha bashkë. Një edhe i kemi bluar. Tash po ja hedh një vis. Si dhe afërsisht një lug apo dy lug si rima buke. Tash për sëri do t'i përzijej. I hedhim me një pjatë. Po i hedhë dhe pak mjëllë, pasi që më duket është pak i butë, pak i lagështë, si edhe pak thërima buke. Tash po i hedhë vegetë, rrëth gjysëm luke, gjile, si edhe pak krypë. Ndo është ta një lukë qari. Ta shpoj përzjej edhe njëherë me dorë.
zemir. Tash po hedh disa ferima buke këto me një pjatë, si dhe po filloj që ti baj topsa të vogë të vegjela po si kur qofte. Këto mundeni me përgatit edhe gjatë ditës në mëngjes, pas drekës apo një ditë për para, dhe mundeni me i lënë në frigorifer dhe në mbrëmje vetëm me i kavërdis në tigan me vaj apo edhe në furë, si të dëshironi. Mirë po në tigan bëhen më të shishme për shkak vajit. Qoftet me gjoks të pulës i kemi përgatit dhe kështu i lëm në frigorifer për rreth 15 minuta, apo si që thashe dhe më herët, mund t'i përgatisni edhe gjatë ditës apo një ditë përpara dhe i lëni në frigorifer dhe kur që nevojiten vetëm se i ka vërdisni në tigan me vaj. Tash këtu hedhim pak vaj në tigan dhe e lëm që të ngrohet. Tiganin e kemi mbushur pak me vaj dhe kemi lënë që të nxehet pak, si dhe po i hedh këto copsat qoftet me mish të pulës. Po i rrotulloj nga dalë në temperaturë të mesme në mënyrë që mos të digjen edhe të kavërdisen aq sa kanë nevoj. Bëhen shumë të shishme, si dhe është një recit shumë e thjesht për të përgatit. Nuk ka as pak pun të zorshme, është edhe për vajza të reja, apo për nuse të reja që nuk din enda mirë përgatisin në kuzhinë. Tash edhe të fundit janë bogati, ndalim zjarën patatet i kemi zjer po ja hedh pak qumësht dhe po filloj që të shtypi. Po ja hedh një lukë gjilde me gjalpë, si dhe një lukë kafe me vegit. Gjalpën ja hedh një sa janë patatet të nxehta, në mënyrë që të shkrihet, po ashtu edhe vegitën. Tash po i përzier pak me lugë. Atëherë, ja pra kjo është dhe iftari imi parë. Është shumë i thjesht dhe i lehtë.
mund ta shëqëroni me çfarë do lloj supe apo çfarë do lloj salate, po ashtu mund të përgatisni edhe ndonjë salc tjetër. Faleminderit që shikoni gjithë recitat e mia dhe miru pafshim deri në herën tjetër.